Golden Tower, 17 katëshi i parë në Podujevë, një projekt unik nga Leon Holding. Shitja ka filluar, vetëm 30% pjesëmarrje fillestare, ndërsa pjesa tjetër mund të paguhet deri në 30 muaj me këste, pa kamata dhe pa taksa administrative. Leon Holding, Golden Tower, një hap përpara. Princesa Event, sallë e re, moderne dhe mahnitëse. Dritat, dekori, eleganca, me vetëm një prekje, kulmi hapet, duke kthyer sallën në një festë nën yje. Kjo nuk është thjesht një dasmë, është përvoja Princesa Event. Ti veti koxha trimi thue, e s'ke guxu as te dyert me qitë komën me dalë me kqyrë ça po bohet. Ti e di fort mirë se për Mehmetin s'jam ngoshtic. Ah, kadal, kadal, po do me kallzu ftyrën e vërtet. Bogami, atje në oborr e kom po që është tu më rrejt në sy. Kemi po me sytë e tu. More, a i besohet këtij? Mos po do me ma bo naj kurth. Unë i nimova e ky? Je e re ti, nuk i merr vesh do sene. Janë do sene që nashta edhe përbinjen, po janë do që të jesin në fyt. Veç kallzom pse, edhe ku e ke çu? E kom pas marrë veç për pare. Hmm. Ke kujtu që unë e jepi paren te mas kollaj, ha? E po... Çka u bo masanej? Duhet me gjetë naj mënyrë na me nxit pak ma shumë atë djalë. Ku është ai? Në qeli, bashkë me Ujkonin. E ti baci Ahmet, ma mirë ko mu interesu për birin e mixhës tan, që po i bje me ko baba jem, se sa interesohesh për hallk. Qëre, qëre. Ah, i ko ke met me i kry punë të burrave, a? E, mëre Mehmet, mëre Mehmet. Po pusht kera. A e din që vjen inati me ma pa najkush prej mysterive nonë. Vallahi u mërzita, nuk mujta me nejt pa me të pa qysh je. Mirë be nonë jam unë, mirë. E për Romën apo fulet naj sen djali jem. U bo mirë që jeni ardhë bre burra. Çeta edhe lufta ka nevojë për trima. Po besa jena met pak. E kom pshtu njanin që atje në mal. E kishin lidhë për lisi. Dhe unë budalla e pshtova ato. Ai me sa dojke me këshyrë me mytë mu. Bënë pro llaf edhe me Ramizin, e këshyrë bënë llaf edhe me atë rrethin tënd, dhe një që i ki ti, mos po di naj sen. A unë sa këllom që prej me djali Mehmetit i ka bon qato punë të liga, a ju. U dha more o djalë. Inshallah don Zoti ta kthej me të mirë. O Faik, a mujte me ditë kush ke qaj që e pruni Romën? Hiç nuk e di non. Tu hi udhës, e zotejta sot fanjeri, më vejti tha a penxhe. Kur i kallzova që është baba jem, veç ma la n'dorë edhe eci. Nuk pata milet as me vet kush është. Kur më kallzoi që e ka hongër gjarpni, nimoj një këshi e prënë deri te shpia. Vallahi, ke shyqyr që erdh gjallë veç. Boll, boll, po tutna mos pi përzmetu që e vorr. Nom, ti masi di me maru ilaç për varr plumi. Duhesh me ditë me maru edhe ilaç për varr gjarpni. Ka, ka gjë nxehtë. U kon mirë me lok ballin rreth babës. Se pasi Xhafer ka thonë, nuk ka me hizmet grus. Valla po, edhe e din Xhaferi fort që on gruja. Valla mo! Faik! Erdh baci Xhafer zehër me po babën. Ani çu, çu del çelja derën. Do me thonë, tash po e dim kush po i shpërndon ato librat e ndalume edhe p'jau mëson fëmijëve gjuhën shqipe. Po na kena dyshu te ai tash e sa kohë. Bile edhe të kena thonë komandir, po ti kanjëherë nuk po don as me ni çka po flasim. Nejse Burgi, nuk kem kohë tash për polemika. Mu po më intereson me ditë çka dojna me bo tash. Nuk kemi çka presim mo. Po shkojmë e po e arrestojmë atë majstorin me gjithë atë klyshin e tij. Edhe po e sulmojmë e po e shpartallojmë çetën e Ramiz Banditit. Pajtohna plotësisht me ty. Kjo ka qenë dëshira jem tash e sa kohë. Po ban? Për mu nuk është veç dëshirë, është edhe hakmarrje. Se jam kthy me turp at ditë prej katuni. Shtrejt kanë me pagu krejt ata që të kanë turpnu ty. Tash po e analizojmë edhe po e planifikojmë mirë aksionin. Nuk guxon me na ik kurgja. Ratko, po ban. E kom një ide fort mirë. Fol Burgi. P'i qesim vijën e parë atë Nikun me atë Ujkanin. Edhe pe lojmë Nikun le të udhëheqë këtë aksion. E çka nëse e kuptojnë lojën tonë edhe kthehen kundër neve? Hmm. Po kjo është e mira e idesë teme Boban. Na atyne ju dhojmë armë për luftë. Amo për fishek ju dhojmë fishek që nuk e sasin. Po e mendoj këtë ide. Edhe pse për fillim nuk po më duket ide e keqe. Amo çka nëse nuk pranon Niko? Pranon ai. Pranon edhe nuk bën zo hiç. Sadri, a te Roma, a? Jo, vëllaj, pse ku ma Roma? U kthy në shpi. E kish pas hongër gjarpni atje në mal, e ish pas met në ven. E kish gjetë dikush, e ka marrë e ka kthy në katun. Që, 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 gjarpni, e qysh ish tash? Ma mirë ish, amo nuk mujta me pa se ish kon tuj pushue. A ne po shkojmë bashkë po tashu? Shko ti Sadri se unë i kom do pune, shkoj ma vonë. Valla unë po shkoj dëvi pra. More muj, nuk u kthy Uka hala? Jo be hala s'u kthy. Dhe unë ja kom nis mu bo marak koxha se u vonu fort. Inshallah nuk o ra farë prite. Ja, me çfarë. Edhe ai një jetë e boni n'mal, din m'u rujt. Po për këta që erdhën rishtas në çetë, çka po ta ban menja? Njëherë për njëherë duken mirë, tash koha ka me kallzu për secilin. Që mu po m'bren diçka tjetër. Çka nëse ky Niko ka lujt me neve? Se po menon ashtu. E që sa është stanicë, hala nuk e ka ditë që e ka familjen n'katun. Muj, ti po harron që Mehmeti është i ardhur këtu. Nuk është i këtij katuni. E, veç se në kohë të Ratku e ka ditë këtë punë, po nuk ka dashtë m'i kallzu Nikos, se ka pas plane tjera. Diçka po, se po më doket si pështjellë po shkon. Amo nuk e gjo pa marrë vesh. Po një punë jam i sigurt. Në qoftë se ai djalë ka bo punë të këqija se qysh po flitet përnime, atëherë qysh e njoh Mehmetin, kurrë nuk ka m'ja fol. Ishalla nuk del qajo. Ishalla nuk del ça po menoj unë. Të shohim çka po bëhet. Shko tash te këta që janë në qetë edhe merru me ta. Jepi pushkë edhe fishek e le të janë hazër. Se një mene po më thotë që shpejt ka me na vy. Romo. O Rom. Çu more burrë se na ke bo marak. Çu. Çu kallzona kush ta boni këtë man. Se pasha zotin nuk kam ja fol kurrë. E hallall të ku si Xhafer. I fort je. Hiç mos ja fal. Bile kum pas dosht edhe vet me marr hak për bobën. Po masi po e bëjshe ti, boll është. Amo, që tash boba ma ka mush menën kogja fort që është fort i fort. Se nuk ja kalon hiç shaj gjatni. Xhafer, këtu ja. Rom, unë nuk kom shti gjumë n'sy që sa kohë pej marakut për ty. A pe din ku je? Po, po, po e di. Ah, shyqyr. Se thash të ka hup edhe menja, si trupi që të ka pas hup qeta ditë. Jo, valla more baci Xhafer. Po m'duket ish bo edhe ma i kthjellët se që u kon. Faik, a po nalesh mos fol shumë, se kom i kallzu Xhaferit diçka. Fol o Rom, fol hiq mos u ngut, se unë kom vakt me të prit sa dush. O Romo! O Rom! Zoni i Sadri Pleqnarit. A thu çka po dojka more? Na nuk kena me do pleqni këtu. Paska marrë vesh që u kthy Roma. Çu, çu shko shtine mrena. Rom, më kam knej. Mos fol njëherë kurgjo derisa shko Sadria. Hysen, a di me më kallzu diçka për atë oficirin shqiptar? Moti është kësaj daj, ouk. Është ma i besueshmi i Ratkut. Këto e dim që është i besueshëm i Ratkut. Po, a gjithçka ban ça të thot ai a? Pa, edhe për saltanat nuk besoj që e majnë atë. Hysen, mos bëj hajgare, po kallzom ça po të ves. A din diçka, a ka bo naj punë të keqe ai djali nëpër katun? Unë krejt këto punë nuk i di ouk. Veç nja e di që është shumë shejtar i mirë. Bile ma merr mendja ma s'shumti për qëta e majnë aty. E diçka tjetër, a din me më kallzu ma shumë për to? Unë punoj për pare, ouk. Hysen, na e dim që ti punon për pare. Po na kaçak nuk kem pare, s'kem ku me i marrë. Po na, kaçakt për këtë popull jetën e dhom. E për tradhtar, ja dhom plumbin. Pasha bukë e krep nuk di diçka ma shumë, e as nuk po të baj dallavere. Bile ta dish qaq shumë ka nis mu mërzit kjo punë, sa që kanjëherë po tham me lan krejt. Punë me rrezik o vlla. Unë e di që ti nuk mundesh me lënë këtë punë. Veç ruj se po të lën ty kjo punë. E tani mo s'di ku e ba venin. Po hajt ec tash. Ani u kane. Që nuk erdh as Mehmeti, as Dalina. Nuk di çka ju kof për zet të dyve që na lanë vetëm këtu. S'u bëhet bre no me fol qështu. Një zot po e din qa është puna. Bile qato fjalë që i ke thonë ma herët mos ja thuj babës. Ani merrni qene Dalinën n'dorë t'shkot. E shkoni e shihni tene atë Besnikun, rroktorin e Ratkës. Oj nonë, pse bre po thu qështu? A di sa fjalë t'rona janë këtu? Zoti mos e boftë na me dorëzu Dalinën. Ama është mirë mos me ia thonë qato fjalë babës që tha Osmani. Ti nuk e din qysh është me të gëzu e me ta idhnu zemrën evladi. E unë, sot jam shumë idhnushëm ajkun. Shumë! Muj! Kapedan Ramiz! O Muj! Muj! Kapedan Ramiz! O Muj! Kush je ti? Mu tjetërkush po m'duhet. Kush është ai dikush tjetër? A s'po ta mushi synin a? Nuk kam punë me ty. Ik hiq më qafe. Pse po më përzen kaq shpejt? Se nuk kam kurrfarë pune me ty. A po m'duket a sikur me pas pa dikun unë ty? Jam bash ai që na zatet atje te ulla te katuni. Aha, edhe çka tash? Veç po du me të kallzu që prej asaj dite që të kum pa, mo s'mu ke largu pi menës. Nuk po menojshe mirë ti. Po hajt ec udhës tone. Udha jem është qikjo e qëllimi jem je ti. Kështu që ma mirë të vjen ty me ardhë me mu me qef, se unë e di edhe ndryshe. Ku me ardhë me ty bre? Me ardhë te shpija jeme, m'u bo nusja jeme. More djalë, a je ti mirë me men? A e din çka je tu thonë? Jam edhe mirë bile. Thash që prej asaj dite që të kum pa n'udhë te katuni atje, menja veç te ty o ka mrri. Për gjithë ditë ta kum rujt udhën kur po del. E sot kur pash që dole thash me veti, nuk kam me të lshu me ikë. Të kam përcjellë për mrapa deri këtu. Ngo ti djalë. Kofse don mos me i nxjerr as vetit e as mu telashe, largohu me të mirë. Se përndryshe sherrin ma sheh, shpirtin ta marr. Ti moj çikë, shpirtin moti ma ke marrë. Edhe pse hala nuk po ta di emnin, boll që para syve e kam fytyrën tone natë e ditë. Tash e teprove, largohu po të them. Ti koke e shtirë more? Ose ki me ardhë tash me mu menjëherë, Ose s'ki me guxu me livrit veni deri të bjen terri përmi tokë. Eu, eu Rom çka na kallzove. E Mehmeti, ku met ai? Nuk e di. Unë e kam kujtu që Mehmeti më ka pru deri këtu. Po e Rom, shyqyr që ke pshtu. Se vallahi bon rrezik ke kon. Burra. Unë tash po shkoj. Se më ka met hamuni mshil. Sadri a po vjen edhe ti? Jo, po rri edhe pak unë. Xhafer, para se me shku, do me ju kallzu diçka. Është gat, po... Po, Rom, kur gat, lej se më kallzon ma vonë. Beka është gjallë. Cili Beka, Rom? Beka, baba i Malit edhe i Ferides. E n'dashje me ditë, ai ma ka pshtu jetën te granica. Qysh? Xhafer, kësi reni lej lojnat, po bjeri njerit mas. Beka është kësaj dite dikun rrotull. Deri vonë jemi kon bashkë, e natën kish pas ik pej meje. Edhe pse boll e kom lyp, nuk mujta me gjetë. O Rom, e di që zehri i gjarpnit, ta turbullon menjen pak. Sadri a pe sheh qysh po flet si jerm. Jo besa Xhafer, unë fort mirë e di çka jam tu fol. Beka është gjallë e ty tash takon me gjetë. Xhafer, Roma po din diçka, ani po flet. Nuk jam tu veç fjalë për hava. Përse burra? Kush se është gjallë dikun? Ka me gjetë kysmet. Është i gjakut, e më takon. Eu ku ta pa sherrin more burrë. Unë të pshtova, ti ma bane tradhtinë. Qe, apet më po dron. O, zdravo, majstori! Unë po marr vesh që po kanë xhandart aty, ama nuk po di pse. Ja kisha pa nxonë udhën në oborr tem. A, ne bo gami. Unë menova ke bo diçka protiv zakon. Xhandar nuk po vim bash, pa bo kurgjë. Ngo Novicë. Nuk e kam nërmen me mshef mo as prej teje, as prej Ratkut. Çka kemi fajsina na shqiptarët? Vidi, vidi. Majstore, nuk po marr vesh çka po do me thonë. Mirë, po të veti unë ty. Ju a e keni shkronjat e juve? Da, po, pse? E pra, edhe na si popull dona me i pas shkronjat tona, librat tona dhe gjuhën tonë. Vidi, vidi. Unë menova me të mu pak te Ratko, ti po bën problem hala. Pse po menon që është problem edhe keqe kjo që po boj une? Majstore, do sada keni mësue Qirilicën. Unë me mësu hala, ju nuk po keni shkolla juja. Qirilica po është e shenjtë, edhe po është gjuhë e Zotit. Novicë, unë gjuhën tonë nuk e urrej, e respektoj, po edhe unë duhet që gjuha shqipe me konë e barabartë. Fmija me mësue gjuhën e nënës. Gjuha dhe kultura jonë kurgjë nuk i bë dëm, as dërzhavës, as popullit serb. Vidi, vidi. Kjo nuk po është mo kulturë. Kjo po është direkt në politikë. Provokacija. E ju kemi. Faik, edhe herë po thëm, shyqyr që u kthy Rama. Shyqyr bafsha baci Sadri. Valla me thonë drejtën, e kom di që ka m'u kthy baba. Amo, Për që kafshon gjarpni, kurrë nuk më ka shku menja. Faik, shko dhe pak te Roma, tani vjen dhe huni. Xhafer, Xhafer, shka ta murr menja punën e Bekës. Po shë Zote, koxha i sigurt më dok Roma. Ama ngo mirë çka po të them. Në koftë se është dikun i gjallë. Që ky Xhaferi ka me gjetë. Përze, ngo çka po të them. Në koftë që mun e gjon, e bjen te shpia, dije se që ky Sadria ka me qitë në ballë të gjakut te burrat e mirë. Aty jam, o Sadri. Aty jam te burrat e mirë. E jo, valla Xhafer, aty nuk je. Hysen, ça u bo me atë burrin që e pe n'mal? Nuk e di, nuk kom mujt m'i ra n'fije mo hiç, hupi dika. Nejse, ku me di ça u kon puna e tij. Tash ngom, kqyr merr vesh a ka kaçak rreth katunit. Ja, nuk ka. Pse, ku pe din ti? Janë t'zanun se janë tu e lyp atë oficerin shqiptar Nikën, po e shohin si tradhtar. E, kjo është shumë mirë për neve. Atëherë ngom, shko deri n'katun e merr vesh a është ai majstori edhe motra e atij kaçakut ka shpia. Burgi, unë tash nuk po muj me hi shlirë nëpër katun, ama kanë njerëz që mujnë me na kry punë edhe atë. Ec Hysen, ec. Mu nuk më intereson hiç qysh e kryn punën. Ti veç kryje punën. U bo Burgi. E more Niko, gabove që nuk shkove menjëherë te kaçakët. Rave në grepin e lojës Burgisë atje në katun. O Rom, po thu sa hi Beka o kona. Qa keni more kështu? Kërkush nuk po më besoni. Unë po të besoj o Rom. Edhe shyqyr që erdhe ti gjallë. Veç kur po thu Beka o gjallë, diqysh. Po i rob, Unë nuk jam tranu. A po merrni vesh? Faik! Oj të të Rom! Rom, po vjen Mali me Feriden. Paska m'u gëzu Mali. O pash Faikun, mos ju thuj kurgjo për Beken. Oj rob, e kom bo tonë atë udhë me Bekën, dy net mal, qysh mos m'i kallzu? Unë po të besoj ty o Rom. Po edhe një herë mos m'u gjind Beka mo, ku po je ti tani? Hajt se nashta pra nuk ju kallzoj. Veç ma shumë po më vjen inati që ti nuk po më beson. More djalë, ma mirë të bjen me ma lëshu udhën. Se dije që ki me pos punë me çetën e kapedan Ramizit. Unë nuk ni për njeri gjallë. Kjo punë është e kryme. Ti ki m'u bo nusja jeme. Nuk mundesh ti me marrë nusen e dikujt tjetër. Në qoftë se nuk e din, unë jam reja e Mehmetit. Nuk ki nevojë mu m'kallzu, unë e di krejt kush je ti. Veç ti s'je tu ditë se çfarë fati e çfarë shanse të ka ardhë. Po të lutna sikur vlla. Lëshoma udhën. Lëshoma se unë nuk muj me kanë fati yt i mirë. Nashta veç fati yt i zi. Kështu që ma mirë largohu sa nuk është bo vonë. E jo besa nuk largona. Dije që për ty jam i gatshëm me rrotullu edhe botën. Që besa do me i bo gjaqet mor djalë. Unë dikur e kam bo një betim. E nuk e shkeli kurrë për jetë. Hajde se edhe betimi o veç fjalë goje. Nashta për ty që je i pabesë, edhe është fjalë goje. Po për mu besa është neri jem, është jeta jem. E, mor djalë që ma nale udhën për te muja. Nuk mujta m'i kallzu për babën Mehmet. Nuk i be ça kujtohesh, po hajde ec me mu. Kurgjo keq s'ka me t'ra. Me marrë, po pa i lo. Marë paç lume. A do me shku ti te baci Ram, se po më duket veç ti je mejt pa shku. Jam ko pak ma herët. Po ish ra me flajt e me pushu pak. Dikur shkojmë bashkë unë e ti. Jo, shko veç ti, se e kam edhe do punë që knejna me kry. Ani ani, qysh dush lume. Burgia, ky është plani. Na po e bllokojmë komplet katunin. E na ecim në këto drejtime. Të rrethohet shpia e atij fazlisë, ku rrin majstori edhe shpia e Mehmetit. Unë po menoj, ma s'mirti është njëherë me shku me arrestu majstorin. Se ai mundet me na ikë ma shpejt, se motra e këtij kaçakut. A kthej përgjigje Mehmeti për me dorëzu atë çikën? Jo hala. Amo qysh niva unë, gruja e atij Mehmetit, nona e atij Nikos, Kish thanë që une nuk du me pa djalin tem mo as gjallë as vdekun. Ai nuk është djali jem mo. Racë e egër. A pe sheh për çka e mohon ajo djalin e vet. Veç pse Krajli i ka çelë dyert për atë djalë. E ka shkollu edhe e ka gradu. Sidoqoftë, neve shumë na hyn në punë për planin tonë ky zemrimi i prindve të Nikos. Unë po menoj komandir se Nikon duhet me vra na vetë, para se me vra Mehmeti. Pse po menon kështu? E vrasum na, ja gjujmë fajin kaçakëve. Hapum fjalë që kanë luftu mes veti dhe e kanë vra kaçakt. E Mehmetit i bjen edhe ma shumë burrnia, ja kthejnë shpinën krejt katunit. Po, po, ti ma herët sikur më the, po e qesim Nikon në ballë trupave tona. Po, pra, njëherë e shohin që ai po komandon, na masanej e vrasim. Po, pra, kjo është ide e mirë, ide e mrekullueshme. E po, sa ma shumë planifikojmë, aq ma shumë ide dalin komandir. E, ky ujkani? Po dytë njëjtë janë. Dytë, një brumë janë. Tahir, hajt kallzëm ti mu diçka ma shumë. Qysh u bo Rama mu zatet me Bekën? Pasha zotin Tahir, nuk din kurgja për këtë punë. Ata djem kanë pas me çu Bekën te Huduti. Çka u bo aty anej unë nuk di ma shumë. Qysh ish Rama? E more Tahir Zeza. Kishe po veti për Ramën e punë tua llugë. Goknej. Dash mos me bo në të madhe këtë punë. Ai shoqi yt gjithqysh do të ma kry një punë për mu. Xhafer, po... Qështu i kena pas fjalët? Ti me shku te Roma me pa që u kthy gjallë. Edhe mi thonë se një shoq i yti Bekën e ka po një 3-4 copë katune prej këtu larg. Edhe i thu, ai shoqi yt bajagi ish munu me kthy në katun. Ja, s'kish pas kush ja then menën. Edhe kish eca ne jo, me shku për te huduti. Po na nuk e kena pa Bekën more? Çka bre thuj qështu? A po të dhem goja? Mjeshtër, nashta u kon mirë këto ditë mu largu pak prej kësaj shpije. Nuk po bëjmë mirë që po rrimë këtu. Ka me shku Besim. Ka do që shkojmë, Ratkon e kena mrapa, si hijet mallkume. Ka ardhë koha mos me mshef mo. Jo veç na, po edhe Hyqmeti i din qëllimet tona. E na e kemi dhonë një betim, që për të gjallë mos me u largu prej udhës që kemi nisë bashkë. E di, ama po ma merr menja që ti ma i vlefshëm je me vepru jashtë, se me t'mshel mrena. Po ma merr menja ata kanë me ardhë shpejt. Le të vinë Besim. Unë e kam nër men këtu me i pri. Se nuk kam ka shkoj përtej pragut shpisë. E ti nuk është mirë me nejt këtu. Mos t'jem dytë këtu. Dhe vazhdo punën ku e kena nisë. I çojmë fjalë Ramizit, le të din edhe ai qysh është puna. Ka kështu, Hamidu? Deshta me shku pak te Roma. Bash mirë po bëjke. Ama deshta me të thonë, me shku me i thonë atij Suf mjeshtrit, me lëshu katunin se bash sherrin po dojna m'ja pa. Pse a paske ni naj sen a? E pash Novicën pak ma herët. Goxha do fjalë t'egra ja kish fol. Edhe ka nis m'u trimnu ai, pej që na pa neve aty n'oborr t'Fazlisë. Besa nuk ka trimnu ai veç atë ditë. Ai gjithmonë a kon trim. Amo ta dish se tash ardh koha me fol haptas, me fol për gun e për flamur, që po na na lën ky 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 Hyqimet. E di e di që i kina. Amo kush është Isuf mjeshtri me na kallxu për tu? Ahmet, n'dash me ditë ai ma s'pakti është mjeshtër. Ai është mësus. Për zotin koft met, ai me na mësu fëmin tonë, e paska hongër dreqi guhën edhe këtë vend tonë. Mara mos po ngutna. Nashta e kom marrë krejt këtë punë gabim. E mos pi bi pishman për krejt jetën. E jo besa nuk është gabim. Se katuni që doket kallauz nuk don. E punë të këqija djalit tem i ka marrë vesh krejt bota. Nuk ka si bëhet ma rëndë për mu. Ujkane, nxjerra prej qelie dhe t'i zgjidha durt se na e dimë që ti je djalë i mirë. Kurrë nuk ke bo asnjë gabim edhe nuk e ke tradhtu asnjëherë uniformën e kralit. Pse më keni mshehur atje mrena pra? Se deshte me ma drejtu pushkën mu atë ditë. Amo nuk është faj i madh. E di që ke gabu. Çka po do prej meje tash? Ti duhet me bashkëpunu me neve për një punë. E nëse bashkëpunon, Ratko ju liron. Veç mua, a? E Niko? Nëse flet me Nikon, edhe ai pranon me kry një punë për neve, ju lirojmë dy. Kush garanton? Unë garantoj, në emën të komandir Ratkos. Qysh me fol pra me Nikon? Me sa e di unë ai është te Estonica e Rrafshit atje. Na të çojmë atje dhe fol ti me ta. Çfarë pune kena me kry? Ma vonë të kallxoj. Ka të shkojmë udhës të kallxoj. Hajde. Çka u bo me Mujën e me Kavedonin, ku metën? Ku janë nuk e di, ama Muja ma herët tha me konë tonë të gatshëm. Nashta isholla nuk na bjen me luftu kundër shqiptarëve. Pse a ban vaki najherë a? Vallai ça qëllim e kanë me na shti me luftu mes veti. Qysh të vendos kapetoni, na jem të gatshëm. More as Uka nuk erdh, çka u bo me ta? Ti çikë, boll u bo tash, mo nuk të pres. Mos gabo me m'u afru po të tham. Ani, bonu e jemja pra. Për mos më dalë kurrfarë telashe, hajde me mu, bonu e jemja, ikum jashtë granicës. Pare kam, udhën e di, Të moj si kralicë. Ku dreqin më zoni belaja me këtë farë beferi? Nga. A po m'len me shku veç deri dikun? Kam i thonë dikuj diçka. Edhe po ta dho fjalën që kam m'u kthy apet. Po e shoh që nuk koke njeri i keq. Jo, ti pa mu as hapin s'e qet, se e di që nuk kthehesh mo. Qëtash e kam përnime. Ose hajde me të mirë po ecim, ose po të marr me zor. Nuk flisna unë për do pare të flliqta. Mos u tremb, bre djalë, mos u tremb. Çka po don ti knej? Nuk jam i punëve të liga unë. Ata u trema. E ka je tu shku kështu? E kam një farë lidhje me Kaçakun, e kam unë zatet me njënin prej tyne. Ah, lidhje me Kaçak. A bon vaki që po rren ti? Kon e njeh prej tyne ti? Ukën. Ka pas porosit me vet diçka nëpër katun dhe tash po i kthej xhevap. E çka të ka porosit me vet? Më ka porosit me vet ka po sillen ma shumë xhandar të dytë. Amo më duhet m'i kallxu edhe për një farë oficeri shqiptar. A, për një farë oficeri shqiptar. Çka ki me i kallxu? Vëlla me kan nejta kurrkush nuk më foli mirë për ta. Bajagi kish thonë ai unë nane, babe, gjithçka e kam veç Krajlin. Shtu ha? Po qe besa. Tjetër nuk di çka me thonë more burrë. Veç mjerë prind e vet për atë farë djali. A muj eci tash se o kam pret Uka. Po po. Munësh me ecë. Se edhe unë po shkoj ka katuni. Ditën e mirë pash. Muj, nuk pe presim mo Ukën. Hajde ecim shkujmë në mos po zatedhëm kun Mehmetin. E kanë pështjellë punë të varqenash edhe mes veti bile. Kapedan, kish çu fjalë sot mjeshtri për lajmësin. E kishin marrë vesh që është mësus. Amo ai kish thonë që nuk e kam nijet m'u largu pi katuni. Duf ka m'u lshu n'katun pra. A kthy Uka? Jo, hala kapedan. Heu muj bre, po qenë shku punë tu pshtjellë hala ma shumë. Një anë Mehmeti, tash mjeshtri. A dahëm dy grupe pra? More thash të presim Ukën mos më na kallxon diçka ma shumë. S'kem ça me bo mo, nuk bën m'u vonu. Po po. Librat edhe shkolla janë ma të shejta. Hajde ecëm. Këtu kam kryp. Muja më ka thonë gjithmonë kur del jashtë shpije, merre do kryp me veti. Një kese të vogël. Qëllon kur nuk ki bukë me hangër, s'ta merr në naj ditë. Amo, ai edhe më ka thonë, këto mundesh me përdor në rast rreziku, m'ja gjujt syve dikuj. Në qoftë se të afrohet ngat. Ça ki n'atë kese? I kam do lira. Veç lëshoma udhën se krejt i dho. Pse bre, po rren, po çfarë lirash mundesh me pas ti? Po hajde, hajde afrohu kqyri. Bile ju veç mi kqyr po merri krejt. Veç lëshoma udhën. Bash po çuditna që po më thu tash afrohu. Po, ma mirë të bjen merri qëto lira, se kurgjë. Besa, mirë e ki. O, pa djove e ki, nuk i kam ik, veç kur të mëzu, o, ftyrën me thika me tarjip. Ah! Do me thonë, kështu paska thonë ai majstori, e paska pranu që është mësus. Bogami, unë po menoj që ato kanë pru prej Albanie. Komandir, kjo koka shumë urgjente. Koka mirë kralevina jonë m'ja nis një not protestë Albanisë. Kjo është më e pakta që mund ta bojmë. Unë po menoj që s'kemi çka presim mo. Bile, jemi vanu pak, sa ma shpejt, aq ma mirë. Atëherë, po sulmojmë pi dy anëve. Na pi këtu, Bobani pi stanicës Rrafshit. Po. I kom njoftu edhe stanicat tjera e ju kom thonë me i lanë të gatshëm serezat e veta, në rast se na duhet me na nimu. Edhe sapo ta kapim atë majstorin, menjëherë kemi me çu atje te trekantshi edhe me vjerr. Se na paska rrejt, e ai tënë kohën paska punu kundër nesh. Komandire, me likvidu jo veç majstorin, po edhe Besimin bashkë me Nikon. Fillimisht majstorin edhe atë Besimin. E Nikon e vrasim masi të kryhet operacioni me sukses. E pse Nikon ma vonë? Se po dojmë me hasmu katunin sa ma shumë me Mehmetin, sa që ata me njek vetë prej Klushit. Komandire, s'du me dobro. Veproni sa ma shpejt, veç mos dolin gjona prej kontrollit. Xhafer, unë të njoftova me situatën, edhe pse besoj që ti e din krejt ngjarjen. Njoftova edhe për masat që kemi me i ndërmarrë ndaj atyne që e rrezikojnë dërzhavën tonë. O, komandir, Xhaferi në punë tua nuk përzihet. Amo një dije, armiku yt është edhe armiku jem. Edhe për mu janë shumë rrezik njerëz të shkollum. Po pra, fort mirë që pe din. Shko tash në katun edhe lëshoj hafijen tone e heto mos kanë marrë vesh diçka kaçak. Masi edhe ai majstori nuk u largu prej katunit Mos e kanë naj farë plani. Një di, Mehmeti nuk u po në katun tash e sa dit. E, tash për tash ai nuk është rrezik. Xhafer, rrezik janë Ramizi me banditat e tij, se këta tjerët janë si bryma para dielli. Të lumtë, Ratko. Kush çon kry kundër dërzhavës, E pagu me kry. E, more Isuf mjeshtri, more Isuf mjeshtri. Boll me lo që duke, a dreq na dule. Edhe për dreq, ka ilaç krajli jonë. E o Mal, Mal. U rrit u bone burrë. Faleminderit shumë që erdhe me m'pa bashkë me Feriden. Shyqyr që je kthy dhe ti o baci Rom. Amo për babën tem s'u interesu kërkush. S'e di pse. Pse po thua ashtu Mal? Foli bre baci Rom. Foli pak Malit, se ky nuk po pranon që baba jonë ka dek. E kanë vra çetnikt. Jo Feride s'po i foli. Ngoje bacin pak. Njeri rrnon aq kohë sa e ki n'zemër edhe n'mene. E ju kurrë mos e harroni babën e juv. Sa ta kujtoni ai ka me jetu. Shkoi e hangër dreqi. Ishalla nuk jam vonu. Ama halli është se nuk di ku jam tash. Muj, qashtu po ja bojmë pra? Merri nja dy shokë ti prej këtyne trive që jenë ardhë e shko kqyrni për Mehmetin. E unë me këta tjerë po shdirna katun. Që po vjen Uka. Hajde bre Ukë po çka bo me ty kështu bre? Pa di që sa je shku. A more vesh naj sen bile? Kapetan, me kogja shumë njerëz kom fol, boll keq po folin për atë far djali. E për Mehmetin a tha dikush diçka? E zateta njonin n'mal e më kallxoi që ish kon Mehmeti tu shku te shpia. E, ky është haber i mirë pra. Atëherë po shdirgëm tonë katun. Amo, nuk e di bre Ukë sa është i besueshëm ai far njeri. Kapetan, nuk besoj që pat naj far zori far njeri me m'rrejt. Me thonë drejtën as nuk e veta për to. Vetëm më kallxoi tha e pash Mehmetin ish kon tu shku te shpia pa pushkë. Hajde hajr i koftë, po nisëm te Isuf mësusi. Tahir, a je konë te Roma? Po, Xhafer, i thash ashtu që kena pas llaf. Uh, mirë fort. Tash porosite atë argatin tonë, me kqyrë mos ka kaçak rreth katunit. Besa pata me porosit, po nuk e di ka dreq që ka shku. Si i ka marrë do pare prej meje hupi dika, nuk e kom pa mo. E, bre, që nuk është kurgjo hajrit. Ishalla nuk po më rren, se del fjalë me mu. Qe besa sahi po të kallzoj, nuk e kom pa mo, edhe mu m'ka vy diçka. Nejse ngo këtu. Pej tash, unë nuk jam n'katun. Eca. Ku po shkon more? Hm. I kam unë punët e mia, s'ka çka t'intereson ty. E thash ta dish që nuk jam kësajde. Mirë, mirë, u dha martë ku. Nuk o ka konë ky Besniku. More sikur me rujtë zoti atë djalë, po më doket po e largon prej pushkës tem. Ama dhe qaj farë burri foli shumë keq për to. Çka e ka shty atë djalë me bo kaq shumë gjana të këqija në popull të vet? Me bo keq e me ma qitë faqen e zezë, mua dhe vetë. Po pres hala. Lëshone shpinë e ikni pej katunit. Qysh po keni ftyrë me rrejt këtu? Djali juv na ka qitë faqen e zezë, neve edhe juve. Hupni pej katunit! Kan. Kofse po thu ti, ja bëjmë qashtu që tha babani. Ai na ka dhonë fjalën që na liron. Atyne kurrë nuk i besohet. Halli nuk e kanë për veti. Po po tutna që i vrasin ata që kanë me arrestu. Po thu që mundet me bo vaki kështu, ha? Po nuk i gëzohet besë atyne. Gojkën. Na ma poshtë nuk kena ku me ra. Si si duhem pak atyne, na vrasin. Katuni neve po na shohin si tradhtarë. A ne, çka po menon me bo? Na po i pranojmë kushtet e Bubanit, e po shkojmë me ta. Në koftë se e shohin që po mujmë me ia dalë, ja kthejmë pushkën këtyne. E populli na don apet. Çka nëse nuk ia dalim? Në koftë se nuk ia dalim, vrahem. Vrahem e shkojmë në erë. Nuk kemi rrugë tjetër. Ça po thu ti, Miko? Po po, pra Niko. Ku je ti, jam edhe unë. Faik, kom me të kallzu diçka. Amo me ma dho besën që e man fjalën. Fal shlirë baci Xhafer. Në këtë nahi nuk ki njeri ma të besueshëm se unë. A e din qysh është ajo loja, çelu dry, çelu arkë, mos na le sonte pa dorë. Ajo arka kurrë nuk u çelke. Qashtu jam unë. Ama kjo çka po du me të kallzu unë, nuk është lojë, është sahi. Edhe unë po ta jepi fjalën, ma para baj dekën, se që del naj fjalë pi meje. E, pra mirë. Ti dekën nuk ki nevojë me bo. Ama unë e kam në men me dalë me lyp Bekën. Baci Beka, pse a po thu gjallë është a? Nuk e di as vetë. Ama hyzmetin du me ja bo. Kuftë që dikun gjallë kam me gjetë kysmet. Për ze hallall të kuftë. Valla, Ma po du me t'ngo ty se ku me di çka. Për fjalë e di që t'kum ngo krejt. Se fort i kam të mesme. Amo për qëso dallavere hala nuk e kom marrë dore bash mirë. Nuk bëj dallavere unë more Teos. Po ngo mirë çka po du me thonë. Në koftë që bën vaki diçka në katun. Ma çon një haber. Te shoku jem që kam atje. Ja valla baci Xhafer qetash ma pështille pak. Ti a po shkon me bo zijaret shokun tan, a me lyp bacin bej? O Faik, thash në koftë se bën vaki diçka, e di ku më gjon. E ka shkoj e çka bëj ato janë punë të mia. Bejken, bejken po dal me lyp. Ah, tash të mora vesh. Shko pa kacavet. Faiku këty është syni dhe veshi yt. Amo edhe ti duhet me qitë kapak gojës. Mos me bo llaf me kërkon këtu çka t'i thash. Hiq bre mos u kacavet ë. Unë ti edhe vuri e di. Le vuri. Le se nuk na vyn kurgjo. Boll është me ditun e ti. Kaq. Shkova unë. Mjeshtër. Qa po bojmë mjeshtër? A po rrim apo largohem? Nuk largona prej këtu që që qanë. Një ide kena me bo. Qa kisha nina prej katuni? Po thonë që dikush e kish pa ma herët Xhaferin aty te stanica. I paskan kallzu që kanë me na rrethu. Po shkoj po flas me ta ndoshta din diçka. Jo, le mos shko. Se ai ka qef me shku me ju lut. Unë i kom çu fjalë kaçakëve. Komandir! Prit, komandir, prit. Hajde, Burgja. Kom lajme të mira, komandir. Çka është? Niko ka pranu pa kurrfarë kushtesh idenë tonë. Edhe ashtu ai nuk u konë pozitë për mos me pranu, ose me na qitë kushte neve. Ama e mira është që ka pranu pa e detyru na. Po, komandir, edhe armët ja kom bo gati. Fort mirë. Shumë mirë, gjithçka po na ecë simas planit tonë. Hajde tash po ecim e po takohemi edhe me tjerë te veni. Amo edhe një ndryshim është, komandir. Kom dhonë urdhën mos m'i ra asaj rrugës ka po kalojmë gjithmonë. Po po shkojna tonë bashkë mrapa katunit. Kjo është punë sigurie. Shumë mirë. Bravo Burgi. Komandir, po menoj këto kohët e mrama Po merrem vesh ma lehtë unë e ti. S'mushoj Burgia. Çdo ushtar i kralit është edhe ushtar besnik i Svetisavës. E këta dytë na mësojnë me dasht, me neru e me respektu uniformën edhe kolegun. Idemo. Kapedan, po dalim karshi katunit, aty muj me pa krejt kush ka po shkon. Ani muj veç ecëm pak ma shpejt, pra se mos po vonohem. S'po m'hjeket pej mene Mehmeti. Hupi njeri pa shej, pa duk. Jo besa nuk hup aq kollaj ai. Ai është asi Uku i moçëm i malit, që nuk ja hup shtragut kurrë. Ishalla nuk mrrijnë me bo qato që po menojnë. Amo fort lujë t'keqe bre kanë lu ata qena me to. Secili e kish hongër atë çorbë. Këtu ku kanë konë. Nuk është më ditë që ku kanë largu prej këtu. O, Xhaferu! Ka ja pas kërëshu këtu? Nga ta larg! Ka po ta merr menja ty. Qysh i posh hopët ka i qitë se mu go për larg. I hull, je Sadri, i hull. I kom do punë te ato katune tani. Qare s'kam pa shku. E qysh more poslanik? Në katun tonin i le punë të lugë. E shkon me i drejtu punët e katuneve tjera. Nuk jam veç këtu poslanik. Po jam poslanik i krejt kësaj nahije. Ti bile. Ti që i din këto punë mirë. More po më duket se këtu nuk është ka i vjen era mirë hiç. Po don me lu puna për keq. A, nuk i din Xhaferi ato punë. Unë për veti nuk kom ni kurgjo. E as nuk më ka thonë kërkush kurgjo. Hajde mec me të mira o Sadri. Nga knej. Edhe ty të ka hije mu kujdes kogja shumë për katunin. Se kur po të thujnë pleqnar, kogja shumë po të pëlqen. Mal, ku po del? Ti e di që baba Xhafer ka thonë sot mos me dal. Po as nuk kam qare pa dal. Diqysh s'po muj me nxon ven kërkun. Pse bre vëllai jem? Çka ki? Diqysh ka po shkoj e ka po rri, baba po më del para syve. Oj Miran që do m'u smu. Jo i motra jem, nuk smuhna unë. Ama, kur vje baba unë kam me fluturu prej gëzimi. Gjithë kam me najtë tu kesh. Ishalla vëllai jem, ishalla. Se boll moti nuk të kom pa tu kesh. Hamite, se nuk po shkon te shpia me pushu pak. Valla boll mirë e ki Novicë. Se boll shumë po m'bje me dalë udhe. Xhaferi nuk është ksajde. E valla, kur ai nuk o ksajde, Nuk është puna mirë. Pa ne bre Hamit, puna po shumë mirë. A po thu Novica? Hamit, slushajme. Qysh po ma merr menja mu, shpejt nuk ka me pas as Kaçak e as Mehmet. I daznash Hamite. Ta dish qysh po thonë vi shqiptari. Krejt fajt po e ka qaj majstori. E pse nuk po thu nuk ka me pas as Hamit? E bre Hamiti, Ti po din mirë na, na po jena dosta, ti po je burra mirë, Hamit. E çka në koftë se nuk bohet qysh po thu ti o Novicë? Bogami Hamit e bohet edhe ato fort mirë, se na po kena dërzhavën e fort. Oj, Suf mjeshtri! A je i fort more burrë, ej! Hajde Sadri Pleqnari. Kur ma i fortë jam konë. Gjanart, ishin tu ju tubu ka una knej e katunit. E po dihet se për kun ja kanë mësi. Ani more, edhe na këtu jem. Për qeta nuk e kena lujt komën prej këtuhit. Hasmi nuk pritet me dur në xhepa, Oj Suf mjeshtri, po mistikome. Jo bash me dur në xhepa. Sadri, unë e kam nërmen me i prit para pragut shpis. Puni punit, përtej pragut shpis kam ku shkoj. Bash mirë e ka mjeshtri, o baci Sadri. Një ide kena me bo. Amo çka po met marak, t'i kishim pas do armë pak ma të mira. E me pagu veten, qysh na ka hije. Sadri, ec ti. Mos nxene e parrëpije këtu. More për me eci nuk është rani hiq. Po po më çuditin, pse bash pi ksaj ane po vinë. Është ka pas ditë diçka Xhaferi që e ka lshu katunin ma herët. Dikush e kish pas pa te stanica Xhaferi. Heh, a pe sheh, larg janë një erë naj rrezikut. Niko, ka qenë vendim i mençëm me bashkëpunu me neve. Nuk kum pas rrugë tjetër, komandir. Boban, mirë keni bo që keni ndrru rrugën. Piktyshit nuk e kena larg në atë vendin ku kena me shku. Nisemi. Hajde. Muj! O muj! O muj! Nuk ka ke larg me shtriga keqe. Tash ka më nxomën. E di unë çka baj tash. More që aty në kodër po duken do xhanarë edhe do ushtarë. Me siguri po dojkan me hi n'katun ka ona tjetër. Anej ka nuk e pret kërkush. Viko, Ujkan. Ti shkon me Burgine me Xhanar. E ti Ujkan vjen me neve. Pse nuk na leni neve bashkë? Këtu komandoj une, edhe bohet qysh të thom une. Ashtu është, komandir. Parin pe sulmojmë atë majstorin. Ato du me arrestu me dorën tem. Kam shumë arsye për këto. Boban, na punojmë simas rregullave ushtarake. Mas pari po i thrasim për dorëzim. E nëse nuk dorëzohen, atëherë e përdorim forcën. Pse ça ka ba ai, komandir? Juve nuk ju intereson ça ka bo ai. Ju kujdesnu për veten edhe për aftësitë e juve luftarake. Ta dini, jeni në sprovë. Nëse dështoni, ka me kon shumë keq për juve. Hajde momci, idemo. Hajde. Vllazën, tash jemi gati me mrri. Mas këtij mali është katuni. Duhet me pas kujdes, se munën me qitë ushtarë shqiptarë para tjerëve. Po munën me bo edhe ato. Amo na duhet me pas kujdes para se me nis me gju n'ta. Vedan. Vini të e një dhe ju një zo. Jo, çfarë zoni? Zoni dalinës, mëra që shpënini. Muj, e di që të ka marrë malli shumë për to, amo na s'jem tu ni kurrfarë zoni. Hajde ecim. Muj! O Muj! Muj! Bash mirë bona që u largova prej aty ku kesh. Qe, tash po duket xhanart edhe ushtarët po afrohen kënej. Veç nuk e di a është edhe ai qafiri jam me ta. O, Isuf mjeshtri, hala ti këtu a? Qe, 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 qe. Edhe ky plesnari koka këtu. Ku ka me konë Ahmet? Ec more shko n'stanicë atje, se krejt katuni po dojnë me ta pa sherrin. Ahmet, në kohë që tutesh ti për veti, shko burrë te shpia, shko rri mshilu atje, tek dil nesrit, masi të pashitet puna. O Sadri, nuk jam unë i lig sa po menon ti. Po nuk është mirë as e ndershme për një njeri krejt katuni m'ja pa sherrin. Ahmet, nuk kam punë ata me juve. Po të garantoj që veç me mua kanë punë. More burrë, m'i marrë hollë e hollë, as ti, as ai Mehmet Muhaxheri nuk jeni t'atij katuni. Edhe pej që jeni ardhë ju këtu, veç sherrin jem tu ja pa. Kurr hajr s'kem pa pej juve. Je tu fol ranë o baci Ahmet. Mu m'kujtova që je ardhë me na nimu. Kur u bo bre voja me mësu pulën. Rri ti qaty se kërkush s'o tu t'vet kurgjo. Ahmet, a pak po të duket që hyqymeti ju ka gju n'shpinë tyne burrave. Po tash edhe ti. O Sadri, unë e kom për të mirën e katunit. Edhe katuni le t'i del zot vetes. Sa të shtreni qafën, edhe ratë ku kurrë zullumin s'ka me jau nal. Ecni more pej këtuhit, se nuk ka nevojë katuni për mend tua të Mehmet Muhaxhirit. E besoj kur të vi tjera herë nuk ju gjoj këtu. Ahmet, veç n'koftë se na vret shkau, ose naj dorë tradhtare. Se na do të jem këtu si shkëmbinjtë e këtij veni. Për zot qysh e lypsh e gjet. O ti djalë, çka jena tu bo na këtu? Jemi tu i prit. E çka jena tu i prit, more? Urdhnin. Cilin urdhën? Për çka? Qe besa, sa din ti, qaq edhe une. Valla bre, boll budall u kon njoni që kom nejt para do dite, veç edhe ti, edhe ma daha budall koke. Po thu po presim, e nuk e di se çka po presim. Hajde more hecëm, se u krym aty nejt mrena. Ja, ja, mos t'lyj veni, se kena hala punë me ty. Qëto rre? A ne bjem një pro ato mjetet e punës, e shkojmë të punojmë. Veç kallzom ti mu se çka kena me bo. Rri një herë ti qëtu, të kallzoj unë ty çka me bo. E o bre. Muj! Kapedan! Muj? Tash po m'doket edhe mu zoni Dalinës. Po, po, kapedan zoni sojo. Djem, do në do ne, do kënej se qika ka në rrezik. E valla për sa du se, s'do të ni kërkush. Kismet në dorën teme ki me ardhë. Muj! Kapedan! Vllazën! E mori qikë, nuk mundesh me ikë pi meje, të kom thonë. U zata të ma peta, peshe? Ik largo prej meje, mër qen. Ja, tash nuk ko me hatër. Atje boll u bona budall të lëshova. Tash e di çka baj une. O muj! Vlla! Muj! Vlla! S'bona bre kurgjo? Ali, se e të lypë këtu, kush ai far qeni? Për të të kallzoj ma vonë, muj. Po erdha me të kallzu diçka tjetër për baci Mehmet. Çka baci Mehmet? Baci Mehmet u dashtë me vra djalin e vet. Niko. Ku është Mehmeti tash, e din? Nuk e di se ku është, ama ka gjama ti ka dalë prej shpisë. Po eci muj. Ma merr menja se ku muna me gjetë. Prit kapedan. Jo, nuk pret puna muj. Ali! Uk! Lidhne atë far qeni ma vonë merrna me to. Ruje ti Ali. Ju tjerët, hajdi mas meje. Boban, çka po ta merr menja? A po dorëzohet ai majstori? Nuk besoj, komandir. Bile kisha pas qef mos mu dorëzu. A po m'leni mu? Unë është ka e kopi. Ka trim i madh je, a? Ti, vojni që punon veç simas urnave tona. Kurgja ma shumë? Po presim edhe pak, a po dorëzohet ai vetë. Ujkan, derisa vjen Burgia, i kom një dy fjalë me ty. Fal, Niko. Në koftë se na dajmë, kur të shkon ti atje, lyp i pari që me dalë në aksion. Pse me bo ashtu? Se lypi edhe unë. E në koftë se zatetëm, tani ja u kthejmë pushkën. I mirë ky plan bre Niko. Po, po sa mundet me bo? Në koftë se bohet, atëherë e zbardhëm fytyrën tonë edhe të familjes tonë. A je i gatshëm? Shumë i gatshëm. Edhe ata fishek që t'i kom dhënë, a i ki me veti? Po, pse? Se nuk i dihet, unë me na u dashtë. Këta bajnë dallavere edhe në fishek. Ja kom mësu unë Muqit. I meçëm, edhe shoq i mirë Niko. Se i kam shokët e mi, për qata. Burgi, a po më lejon me kry këtë aksion? A je i sigurt? Po. Po më intereson me ditë pse po do me bo këtë punë. Du me shly gabimin që e kom bo. Edhe me fitu respektin që e kom pas te ju. Edhe unë po menoj që funksionon ma mirë. Unë muj m'iu afru se ata nuk dyshojnë kurr kur flas unë shqip. Masanej, nëse dojnë m'u dorëzu vetë, mirë. Nëse jo, i arrestoj. Nuk po më duket ide e keqe. Amo Po presim edhe pak. Të shohim masanej. Po pres çka po bëhet. Në koftë se puna shkon, qashtu qysh u morëm vesh me Ratkun. Edhe Bekës po t'ja hupi fijen për gjithmonë. Ama në koftë se nuk shkon mirë. Bekës po ja shoh hajrin. Faik! Pse paske mshel onën kaq herët? Po valla, na çun fjalë xhanart me mshel. Hajde, hajde. Hajde, hajde çikon, hajde. Po. Hajde, hajde Faik. Hajde se qëtu e ki vendin ti. Jep ja. Boll mirë e ki baci Sadri. Se kur nuk o baci Xhafer, ky është veni jem. Ku e ke Xhafer? Bacin Xhafer a? Ja, nuk muj me të kallzu. Pse nuk mundesh? Se e kena bo mos me kallzu. Se baci Xhafer ka thonë, kur nuk ta mujnë dhamt e tu fjalën, nuk e mujnë as dhamt e atij tjetrit. A nuk të ka kallzu Xhaferi ty a? Pse bash sot do dalë pi katunit, a? Nga baci Sadri, nashta edhe më ka kallzu, amo unë jam dry. Nuk flas. Veç ngoni burra. Du me jau kallzu një mesele. Se ti m'duket baci Sadri, koxha i merr vesh. Hajde Faik, hajde, edhe mesele a? Po more, unë i di nja tre katër copa. Ma, boll po dike. Amo që kjo është fort e mirë. Hajde se po të ngoj, musha me marrë vesh, a? I shkon njoni edhe i bike një par lahute pa tel. Shohëm nuk është e gatë. Nga një dhe, me frymë fyt ka këtë. Edhe do që kishin qëllu ato, i thonë, pse po i bjen kësoj lahute pa tel? Nuk paska zonë as kurgjo. He, sot nuk o zonë. Amo nestra, keni me ja ni zonin kismet, po i thot aj. Burra, Unë fola, e ju tash tjerrni çka deshta me thonë. Boll fole vëlla. E more mjeshtër. Boll është mjeshtëria jote, veç ma mjeshtëri është me ja gjetë venin mesele. Veç unë, edhe baci Xhafer ja kem zanat. Du me t'ju për veti. Tash unë po eci. Veç me m'ngu mu. Hini mrena e nuk rrini jashtë. Pse, Faik po thua ashtu? Se baci Xhafer ka thonë kush rrin jashtë o e djeg dilli o e lag shiu. Ditën e mirë bofshi. Jusuf, a mund e more vesh çka tha Faiku? Diçka po dika. Atko? Hajde Burgi. Qysh është situata? Ai Niko është tu kërku vetë me shku mi arrestu. Edhe Ujkani njëjtë po kërkon. Atëherë, ça po bojmë, komandir? A p'i lejojmë, po mos është naj farë lojë e tyne? Po, Burgi, le të shkojnë, edhe ashtu na i kemi në dorë. Po, komandir, nuk munem me i ikë synit as pushkës tonë. Edhe ashtu, armët i kanë, po fishek nuk i kanë të luftës. Ti nisi Ujkanin e unë pe nisi Nikon. Mirë. Ta përcjellim çdo lëvizje tyne. E nëse e bojnë një lëvizje dyshimt, po i vrasim dytë. U bo komandir. Hmm. Tash është Besniku. Ani kqyre more. Kqyre more apet i pari me hi n'katun e me allakot. E qe besa e Zotit. Boll ma. E more oficeri Niko. Ma mirë të kish ra me pas konë hala Besniku, djali i Mehmetit, se që je bo Besnik i Krajlit. Boll e madhe është dashnia për evlat. Veç ma i madh është neri jem edhe i vatanit. Mos Mehmet, mos ja kene kishtin! Mos u afro, Ramiz! Mos u afro! Ka dole. Qashtu shtrëngu. Çka bone kështu more burrë? Një gërvishje e vogël, o Mehmet. Ai oficer i kralit është. E ka hak plumin. Mehmet, plumin ruje për Ratkun e Burginë. Krejt kjo është lojë e tyne. Ai është djali i Mehmet Muhaxherit. Shqiptar me rraj. Shko tash Mehmet. Shko një mojë djemve. O, prite Ramiz kapedanin more he he he! Bob, çka janë vetëm këto krisma? Qysh çka u bo? Qysh e ka lyp e ka gjetë? Kush është o Bob? Qaj djali Mehmet Muhaxhirit, qaj që thëshin është oficer. Pse o Bob? Çka u bo me to? Thanë e kanë vra. Qysh? Qysh qashtu? E ti çka dreqin ki? A fort të dhembt a? O, më shkon menja te dada Gjyli te Ajkuna. Besa te vllau jem. E ishalla nuk e gjon gjo. Ec more ti merru me punë të shpisë, e lej fjalët e pallavrat pa lidhje këtu. Secili ber viret në kom të vet. Edhe ai muhaxheri i ri ja paftë hajrin lakmisë të vet. Se ka lakmu në grada. Ajkun! Dalin! Ajkun! Dalin! Po Lume çka bo? Lume. Ajkun! Çka bo Lume? Çka bo? Po thonë, që e ka vra Neka? O, djali nanës. Babë? Besnik mor bir. Dalin, çka ki, çka e mu shfry? Dalin, kallzom ku o Besniki, po du me ja pa trupin. Cili Besnik, Ajkun? Niko është gjallë, nuk është vra. Po du me ja pa trupin. Ajkun. Ajkun. Qe ku e ki Besnikun? Ajkun, motër. Besnik? O zot i madh, qa është ka bohet more kështu? O zot nimom, nimom mos të luj pej menes. Non? Oj gru, hajde more përqafe djalin. Hajde se s'na ka korit as familjen, as fisin. O Zot, faleminderit. Shumë çka ka bo vaki n'katun. E di që krejt kanë vetë ku met Xhaferi. Do do kujtojnë që kanë me m'zonë ngusht kur të kthehna. Ama ata harrojnë se unë jam gjithmonë një hap para tyne. Ejo, beg, bre. Hajde, hajde. Hajde, beg, hajde. E ku po më çon? Hajde, hajde. Ai, shumë po vit. Mal! Feride! Hajde, hajde ko! Hajde ko, hajde! Baba jeti. O zot, sa shumë m'ka marrë malli. Zemra ma ka ni që ki m'u kthy. Feride, hajde përqafe se baba është. Hajde. Jo, Mal. Baba jem është baba Xhafer. Komandir, kurrë nuk kum besu se kena me dështu kësaj radhe. Amo krejt kjo është si pasojë e angazhimit atyne dy ushtarëve shqiptarë. Bile muna me thonë se rezultat i këtij dështimi është tradhtia e madhe e tyne. Nashta nashta edhe kjo ka ndodhë për shkak të besimit tonë ndaj tyne. E sidomos besimit tonë komandir. Burgia, nuk është mirë me u mundu me gju fajin dikun tjetër. Dështimi është i joni. I joni, e i kërkuj tjetër. Amo na duhet me kriju edhe plane të reja, komandir. Komandir. Fol baban. Në kancelari po të pret dikush. Kush është? E njofte. A kish emën ai dikushi? Jo, nuk e njofta. Ama ai po të pret në kancelari, duhet me shku. Çuturicë. Tash fillon lufta e vërtetë kundër kaçakëve.